Ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Filip Kosnet, priti në Prishtinë të dërguarin e posaçëm të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, me të cilin diskutoi për interesat e përbashkëta në dialogun e vazhdueshëm. Marrëveshjet e Washingtonit plotësojnë këtë proces të udhëhequr nga Bashkimi Evropian. Do të vazhdojmë të punojmë së bashku për të arritur qëllimet e përbashkëta, normalizimin dhe njohjen e ndërsjellët mes Kosovës dhe Serbisë, shkroi Kosnet në Twitter. Të martën dhe të mërkurën, Lajçak qëndroi në Kosovë, ku u takoi udhëheqësit më të lartë të institucioneve. U pajtuam që dialogu të nevojitet një marrëveshje gjithëpërfshirëse, shkroi Lajçak në Twitter, pas takimit që zhvilloi me presidentin Hashim Thaçi. Diplomati evropian do të qëndroi të enjtë në Beograd. Kosova dhe Serbia kanë nisur bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve që në vitin 2011. Procesi është ndërmjetësuar vazhdimisht nga Bashkimi Evropian, ndërsa është mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Muajin e kaluar në Washington, në praninë e presidentit amerikan Donald Trump, Kosova dhe Serbia kanë nënshkruar marrëveshje për normalizimin e marrëdhënieve ekonomike.